nëse e quajmë kështu, një lloj prostituimi i figurës dhe imazhit të gruas për të fituar para. Kjo për mua është problematike dhe aq më tepër pastaj në momentin kur kjo shfaqet edhe në studio lajmesh apo në ku diu në programet e cilat nuk e kanë për natyrë që të jenë pra të jenë të seksualizuara në imazh domethënë. Tani është si problem konkretisht me që kemi dhe ndryshimin. Për ta pasuruar fenomenin, ke postuar në Facebook në llogarinë tënde një vajzë që parashikonte motin edhe ditën e djeshme ai postim nuk ka qenë më. Çfarë ndodhi? Po unë e hoqa për shkak sepse shumica njerëzve nuk u morën me fenomenin, po u morën me vajzën dhe nuk ishte ky qëllimi im, nuk ishte për të denigruar personin pra konkret. Pra ka goditur vajzën. Okay. Domethënë në një farë mënyrë u përpoqa ta mbroj sepse pavarësisht se fotoja ishte retushuar, fytyra nuk dukej, por shumica njerëz e kuptojnë për cilin bëhet fjalë dhe unë nuk doja t'i prish punën personit në fjalë. Gjithsesi, unë besoj që fenomeni u ngrit dhe shqetësimi për sot. Më shumë kam edhe te kjo fakt që ka disa standarde, disa vlera, të cilat për shembull ngatron dhe statusin e gjës, domethënë, nuk mund të shkosh me të njëjtën veshje që shkon në klub natën në një kronik lajme, domethënë veshjet kanë dhe një lloj kodifikimi të vendit dhe statusit të eventit ku ti merr pjesë. Pra ti po thua që nuk është se vishën në errësirë pa ditur se çfarë po veshin, por e bëjnë enkas këtë nga tres apo jo. Sigurisht që bëhet enkas sepse unë nuk besoj që në media njerëzit janë aq të paafër të kuptuar që veshja e na, por nuk mund të shkosh me pijama në studio, ashtu si nuk mund të shkosh edhe me veshjen e një night club. E po me pijama s'ka dal askush deri tani, kështu që. E qartë. Se kuptohet. Vi një ditë që mund të. E po, hajde, më mirë me pijama fundja.